që qërimi ka orë për pesh. Qërima këna me zonë, qëka ju shveta shati? Po. Kuna pi bali selam? Ti. Se Gjavit këna orë për shkim. Ta një kom dhine masaneja, po zojna, s'po zojna. Ishtë qërimi për ndukët. Mja je ka të voglë, në ashtë ta me ta e zojna, se në dreshim. Se edhe sa bitin e kina atje, shukin sa bit. Përshëndesim që kësa vit. Kemi dollë pak për shkim. Ta njesë, ku kine me shku kanë zëni? Vrëjqë. Ta njesë kanë me shku për Zvicër, i kum qitë sa për shkim, i sholla zonjë t'i shka, a i qenë Zvicër, ma unë t'i shka di. Hop, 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 gute, e ta. E në zunë. Në zunë, a? Bra, që? E në zunë i një. Nalle, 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 nalle. E në zunë i peshë. A ma t'vogë. Ta një, ta shtë vogë, ta në e në djetë madhe. Mai fost, na, zi de paraneve de. Da. Am atas cu niște timon pe TikTok. Se china edhe kët karutin e vogël, edhe kët kaul pak. Të shkim. Mi fana pi bandi kuna selama ju. Familjes. E zunë një pesh ti, valla. Ti e zunë një pesh. E shtuve. E ti? Kë e ka një pesh një? Që ta shko me zonë kerimi, kerim kuna pi banë selam, që këni? Pi banë... Gjavitit e zonë në në stanë. E ti kuna pi banë selam? Gjavitit në në stanë. Adhe një o kjerëll. Që kemë në e qika? Sara. Adhe Sara si banë selam.